Trupi gjykues I gjykatës së Lezës shpalli fajtor 38 vjeçarin Simon Gjoka për veprat penale, vjedhje e kryer në bashkëpunim dhe marrëdhënie seksuale me të mitur, duke e dënuar me 12 vite burg. Hetimet kishin nisur fillimisht për një seri vjedhjesh baktish në fshatin Gajush të Milotit, por gjatë procedurave doli në dritë një tjetër akuzë shumë e rëndë ndaj tij. Sipas dosjes hetimore, vajza 13 vjeçare kishte pranuar në praninë të nënës dhe psikologut se kishte pasur marrëdhënie me Gjokën, duke pretenduar se gjithçka kishte ndodhur me dëshirë. Megjithatë, dëshmia e saj ngriti dyshime për shfrytëzim për prostitucion, pasi vajza pohoi se 38 vjeçari e kishte prezantuar me persona të tjerë. Në telefonin e së miturës, policia gjeti foto dhe mesazhe me përmbajtje intime të dërguara drejt të pandehurit. Hetimet zbuluan gjithashtu se Gjoka kishte njohje të vjetër me nënën e vajzës, çka e kishte ndihmuar të fitonte besimin e familjes. Simon Gjoka u arrestua në muajin shkurt pas hetimeve për vjedhje baktish, por më vonë ndaj tij u ngrit edhe akuza për abuzim seksual me të mitur. Ai mohoi të gjitha akuzat në gjykat, por provat materiale dhe dëshmitë mbledhura nga prokuroria e konsideruan të mjaftueshëm për ta shpallur fajtor. Hetimet për raste të tjera të dyshuara të vjedhjeve në zonën e Milotit dhe Laxhit vijojnë ende.